Kuptoj shumë mirë Scottish. Që edhe kur flet, your accent është total London ghetto Mu street. të gjithë thonë I have a very posh English accent. No, Yes. you don't. I don't speak like the queen, po unë kur fol, maybe me ty nuk na ka rastis Ke për me Brumi fol. accent, po. Për gjë, a little bit. Ke Brumi accent, Black 100%. country it's called. Jam jam accent. Po kjo nuk, ti nuk duhesh me më gjyku për aksenti, e kupton që kam që se Po që s'kam gjyku më unë. Atëherë, vim këtu kur hyne. Si je e mirë Qabane? U, po, si je, e të vunare, e. Unë kjo Qa thuhet pjesë të atje ti nuk jashtë? e kam pas qejf. Ofendime që ma ke thënë, vërtet e kuptoj që jemi në Big Brother, edhe e Qa kuptoj të kam ofendu me? Edhe e kuptoj që këtu do bëjmë debate, Fish do and chips bëjmë ti ka lojë, lënë shoqja do ujë, me bëjmë jo. gjërat, e nuk më nim për fish and chips, ajo nuk është realistically ofendim, çfarë ofendim është ajo fish and chips, okay, shumë mirë. Mirë, okay. Fish and chips. Nuk është që e Pra, marr. kam kenë unë që të kam nesë gjithmonë. Gjithmonë, gjithmonë, gjithmonë. S'ka kenë miri. Po ti rrishe më shumë me mirin, dhe mirin unë e urrej. S'du me pa me sytë ballit. Tani, miri është e urrejtja që më poshtë. Nga 0 te 5 është 4.5, Selin është 4.9. S'di më kupton. Pra këto dy janë shënjestra të mirë. Pastaj kam Kristin 4.4, që është çik më poshtë se miri. Brikenin e kam 4.3. Edhe kështu i kam unë lojtarët, me urrejtje gauge-it, a kupton? Pra, si quhet ajo? Ndiki. Po pra, jam ashtu tip gauge-it vu, që rritet ajo Pa që e marrë me milimetri. mu, pra. Unë e të kam thënë për fillimit, merre me gjithë Po jo më njerëz. për me të fut në lojë. Jo, Jo po më unë ardhë e si fus kursita vetëm- me bëj jo, false me Kristin. Jo, unë... Ka ardhë në lojë tani e dashurur me Kristin, ku je të shku Mirzojnë? Vetëm se thjesht kanë shoqëri të përbashkët, a kupton? A që është false e lidhe? Po ç'a thu mër vlla, nuk ekziston. Jo se është falso. Është tjetër gjë me bë aktrim me gjëra, është tjetër gjë e kem falso. Ato Unë e daç me desha- ditë ti e parashikoj unë që ato do shkojnë në puthje. Po kështu puthje kështu falso fare, total. A kupton? Po Vetëm na si deshta u me burra fol për me unë rrejt dhe ti e publikun. kupton A edhe B, so tani je të fol me C, nuk e kuptoj pse, se deshta Jo pra me se ty me fol. erdhi gëzimi pra. Tash me gëzimin ne s'do flasim aleancat bashkë. Po, ishe A, të që fol me të mu, unë se unë bëjte. e Jo, gjoj më si bu- disrespect. E kupton, a ishte të fol Kem me të fol mu. me gëzimin me burnesh, edhe bashkë me ty. O burnesh, edhe ti, burni. Jena tre veta maj. Burni. S'po flasim unë e ti për gjëra personale me një person tretë. Nuk funksionon ashtu. Po ishëm të fol unë edhe ti. Po e di moj. Po Gimbo ja, për respekt erdhi me net. Ashtu sikur me shku. So ti do me fol me Gimbo tani. Për shembull- Ka me ikun.